dhuhurul fitan, përhapja e fitneve. Me fitne është për qëllim të lovit apo sprovat. Pra, kur përhapen disa incidente apo disa të lovin mesin e muslimanëve dhe sprova të mëdha që nuk dihet çka është shkaku, mirë po përhapja e tyre është shumë e madhe. Dhe është për qëllim me fitne, është për qëllim përhapja e disa devijimeve, bidateve, përhapja e vrasjeve, e mbytjeve dhe e luftrave në mes muslimanëve. Dhe ka treguar pejgamberi alayhis salam në hadithin që e transmeton Ebu Musa al-Ash'ariu radiallahu anhu, i cili thot se Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: inna bejne jedej sa fitanen ke kita e lejlil mudhlim. Para kiametit do të përhapen fitnet sikur errësira e natës. Dhe dietarët thonë se e ka përdor këtë krahasim pejgamberi alayhis salam, sepse errësira kur e ka plan tokën nuk shpëton asnjë pjesë e saj prej errësirës. Më thonë e përfshin në mënyrë komplete errësira e natës, për dallim nga hija e ditës. Për shembull, hija në ndonjë objekt është pak si errësirë, mirë po nuk është komplete. Ndërsa errësira e natës është gjithëpërfshirëse. Edhe në këtë formë do të ndodhin edhe fitnet, saqë pak prej muslimanëve do të shpëtojnë. Si që është natën, pra pak prej njerëzve ka ndriçim, ose një pjesë e vogël e tokës ka ndriçim. Kur e ka plan errësira, e ka plan e gjithë përfshin. Dhe mund të ndodhë që dikush të ketë një farlloj ndriçimi, mirë po ajo që mbi sundon është errësira. Sot pejgamberi alayhis salam duke e përshkruar këtë fitnë që do ndodh para kiametit, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Aq shumë fitne sprova në fenë e njeriut, pra, saqë zgjohet besimtar, mirë po kur e arrin mbrëmja, ai më është bërë kafir apo jo besimtar. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Dhe ka prej atyre që i arrin nata si besimtar, mirë po deri sa të arri agimi, vetëm se janë bërë qafira. Prej fitneve të mëdha, sa që njeriu nuk është stabil në fenë e tij, dhe shumë prej atyre që janë të dobët me iman, pra do ta ndrojnë statusin e tyre prej besimtar, jo besimtar brenda ditës, për shkak të sprovave të mëdha që do t'i kenë pra muslimanët në fenë e tyre. El qaidu fiha khairun min el qaim. Ai i cili është ulur në këto fitne është më i mirë se ai i cili është në këmbë. Wal qaimu fiha khairun min al mashi. Dhe ai i cili është në këmbë është më i mirë se ai i cili ec në këto fitne. Wal mashi fiha khairun min as-sa'i. Dhe ai i cili ec është më i mirë se ai i cili vrapon në këto fitne. Pra, sa më pak njeriu që ka hisen këto fitne është më mirë për të dhe për fenë e tij, qoftë në pjesëmarrjen në përhapjen e këtyre fitneve, po qoftë edhe në shikimin apo prezantimin në këto fitne të cilat ndikojnë negativisht pra në fenë dhe imanin e tij. Andaj sa më larg, thot pejgamberi alayhis salam, sa më larg që është njeriu prej këtyre fitneve, aq më hajër për të dhe aq më dobi. Dhe këto fitne që të ndodhin para kiametit, kulminacioni këtyre është dalja e Dejxhallit, i cili pra do të jetë kulmi i errësirës së fitneve. Edhe për të pejgamberi alayhis salam, siç do ta sqarojmë kur do të flasim për shenjat e mëdha, edhe për të pejgamberi alayhis salam thot mos shkoni në drejtim të atij. Nëse dëgjoni se ka dalë me një vend, largohuni prej aty. Mos shkoni që ta takoni, sepse njeriu do të mendojë se e ka besimin e fuqishëm, mirë po kur do të takohet me Dejxhallin dhe do të ballafaqohet me sprovat e rënda të tij, do të bëhet qafir. Andaj metodologjia profetike për të shpëtuar prej fitneve është largimi prej tyre, qëndrimi sa më larg prej tyre.
Thot Abdullah ibn Amr ibn al-Asi radiallahu anhu në hadithin të cilin e transmeton Muslimi, se pejgamberi a.s. një ditë e ka urdhruar Bilalin që ti thras njerëzit në xhami. Nuk ka qenë kohë namazi, mirë po i ka tubuar njerëzit për të treguar se ajo që do t'ua tregojë është shumë e rëndësishme dhe ka të bëj pra me prej gjërave të rëndësishme që janë në fenë Allahut subhanahu wa taala. Atëherë thot Abdullah ibn Amr ibn Asi, u tubuam tek pejgamberi alayhis salam dhe ai filloi që të ligjeroj dhe na tha: innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum. Thot nuk ka asnjë pejgamber që ka ardhur para meje, vetëm se ka qenë obligim mbi të që ta udhëzojë umetin e tij në gjërat më të mira që ai i din për to. Më thonë të sqaroj të gjitha gjërat e mira. Wa yundhiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum, dhe t'u tërheq vërejtjen prej të gjitha gjërave të këqija të cilat i din për ta. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Ky umeti juaj, thot, fillimi i ti është në rahati apo në afje. Afje i thon gjuhën arabe, shpëtimi prej gjërave të këqija apo prej sprovave. Thot pra, fillimi i umetit, gjeneratat e para të umetit do të shpëtojnë prej sprovave të mëdha. Wa sayusibu akhiraha bala'un, ndërsa fundin e umetit do ta godasin të lashe të mëdha. Wa umurun tunkirunaha, dhe gjëra të cilat do t'i urrejnë muslimanët e vërtet dhe të sinqert. Wa taji'u al-fitnat fayurakkiku ba'daha ba'dan. Thot, do të vinë fitnet njëra pas tjetrës. Duke qenë njëra, vjen tjetra e cila këtë e bën të jetë shumë e lehtë pra. E zbut, thot pejgamberi alayhis salam, njëra tjetrën. E zbut pra pasardhësja para ardhësen e saj. Sa që në sytë e besimtarit kur e sheh fitnën e radhës që është duke ardhë, ajo paraprakja që ishte do t'i duket e lehtë. Fa yaqulu al-mu'min hadhihi, do të thot besimtari, kjo do të më shkatroj mu, kjo do të më shkatroj. Atë që do të ketë fitnë të mëdha. Thot pastaj vjen tjetra, do të haroj këtë që ishte para asaj. Do të thot kjo qenë ka edhe më e vështirë dhe më e rëndë, kjo do të më shkatroj mua. Faman ahabba an yuzahziha anin nar wa yudkhila al-janna, andaj kush dëshiron, thot pejgamberi alayhis salam, këtë kohë të shpëtoj prej zjarit dhe të futet në xhennet, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kush dëshiron këtë kohë që të shpëtoj prej zjarit xhenemit dhe të futet në xhennet, le t'i vi vdekja duke qenë besimtar në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Pra le ta ruaj besimin e tij, le ta ruaj besimin e tij me aq sa ka mundësi. Sepse kur thot pejgamberi alayhis salam, le t'i vi vdekja, do më thonë jeto si besimtar, që të mund të vdesish si besimtar. Dhe Allahu subhanahu wa taala kur thot wala tamutunna illa wa antum muslimun, mos vdisni vetëm se duke qenë besimtar, kjo do të thot jetoni si besimtar, që kur të arrijë vdekja të mund të vdisni si besimtar, sepse ai i cili nuk ka jetuar me islam dhe si besimtar, e ka shumë vështirë që në momentin e vdekjes ta shpreh shahadetin, sepse mëkatet e kanë mbuluar zemrën e tij. Dhe siç thot një dietar, o ti i gjorë, thot, paramendot duke qenë i gjallë dhe i fuqishëm dhe i ri, sa herë të ka mashtruar shejtani. Thot, si do të shpëtosh prej tij në momentin e vdekjes, kur do të jesh i dobët dhe i pafuqishëm? Nëse më herët nuk e kundërshtuar atë, ai thot në momentin e vdekjes do ta jep mundin maksimal që të largoj prej fesë Allahu subhanahu wa taala. Andaj që të na përforcoj Allahu subhanahu wa taala në momentin e vdekjes, duhet të mbrohemi prej fitneve gjatë jetës.
Tash ky dietari potencon disa fitne kështu konkrete, pra në përgjithësi sprovat do të përhapen. Mirë po, pejgamberi alayhis salam i ka përmendur disa edhe në veçanti, pra disa gjëra i ka përmendur konkretisht. Njëra prej tyre është se pejgamberi alayhis salam ka thënë se drejtimi i fitneve do të jetë nga lindja. Më së shumti ka thënë që do të përhapen fitnet në umetin islam, do të jenë prej lindjes, apo në drejtim të Irakut, Iranit e kështu me radhë. Thot Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu në hadithin të cilin e transmeton Buhariu prej tij, se pejgamberi alayhis salam një ditë u drejtua në drejtim të lindjes, u kthye pra me fytyrën dhe trupin e tij në drejtim të lindjes. Pastaj tha, ela innal fitnata ha huna, ela innal fitnata ha huna min haythu yatlu qarnu ash-shaytan. Tha, me të vërtet fitnet janë prej këtij drejtimi, me të vërtet fitnet janë prej këtij drejtimi në të cilin shejtani i shfaq brinat e tij. Thot pejgamberi alayhis salam në një hadith tjetër, thot, mos falni nafile në kohën kur lind dielli, sepse kur lind dielli, në momentin kur fillon të lind dielli, thot, shejtani del në atë drejtim dhe në mes të brinave të tij, pra i vendon brinat në atë formë që dielli të lind në mes të brinave të tij, në mënyrë që mushrikët kur i bëjnë sejdë diellit, kur adhurojnë diellin, ky adhurim t'i shkojë shejtanit. Pra shejtani e merr atë pozicion që t'i shkoj adhurimi i mushrikëve atij, pra. Andaj edhe pejgamberi alayhis salam e cilësoi lindjen me këtë cilësi, pra vendi ku shfaqen brinat e shejtanit. Dhe dietarët i kanë përmendur disa fitne që kanë dalë prej lindjes. Ibn Hajeri rahimahullah, i cili është komentuesi i Buhariut, faktikisht libri i tij është komentimi më i mirë i Buhariut, Fethul Bari, libri që quhet Fethul Bari, libri voluminos. Duke e komentuar këtë hadith, Ibn Hajeri rahimahullah thot, wa awwalul fitan kana manba'uha min qibal al-mashriq. Thot, fitnet e para me të cilët u ballafaquan muslimanët ishin në drejtim të lindjes. Fa kana dhalika sababan lil furqati bayna al-muslimin, dhe ato u bën shkak të përçarjes në mesin e muslimanëve. Wa dhalika mimma yuhibbuhu ash-shaytan, dhe kjo është prej gjërave të cilat i dëshiron shejtani. Fa min al-Iraq dhahara al-khawarij, prej anës së Irakut dhe lindjes u shfaqen Khawarijët, grupi i parë i bidatxhive në Islam. Wa Shia, dhe Shiat apo Rafidat, të cilët janë prej grupeve para të shpikura bidatxhie në Islam, prej grupeve të para të bidatxhive të cilat nuk kanë lidhje me Islamin dhe feja e tyre është shumë larg prej Islamit. Wal Batinie, po ashtu grupi i batinive u shfaq prej në drejtim. Wal Qaderie, dhe grupi i kaderive, ata të cilët e mohonin kaderin apo caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Wal Jahmiyya, dhe grupi i Jahmive, ata të cilët i mohonin cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Këto janë krejt grupe të bidatxhive, pra të cilët fillimi i tyre ishte në drejtim të lindjes apo Irakut. Wal Mu'tazila, dhe Mu'tazilit, të cilët po ashtu i mohonin cilësitë e Allahut subhanahu wa taala dhe e mohonin se Kur'ani është fjalë e Allahut subhanahu wa taala, ndërsa për Kur'anin Allahu i lartësuar thotë se është fjalë e tij, fjalë e Allahut të lartësuar. Wa aktharu maqalatil kufr, thot, dhe shumica e fjalëve të kufrit qartë ishin prej lindjes. Min jihatil furs el majus, nga drejtimi i persianëve zjarputist. Dhe i përmend disa prej grupeve të kufrit, siç janë, thot, hinduizmi, budizmi, po ashtu në kohën e fundit komunizmi apo ateizmi i pastërt, i cili buroi prej lindjes dhe rënjët e tij më thellë lëshojnë lindje, gjithsesi në Kinë
dhe në Rusi. Andaj në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam thot el kufru min al mashrik. Kufri është prej mashrikut, prej lindjes. Prej andej nga do të del dexhalli para kiametit, pra. Po ashtu edhe dexhalli do të del prej lindjes para kiametit. Gjëgjësisht, siç thot pejgamberi alayhis salam, fi yahudiyati Asfahan, do të del në mesin e jehudive të Asfahanit. Asfahani është një vend në Iran, në Iranin e sotët. Dhe atje jehudit jetojnë rahat, pa asnjë problem, për dallim nga ehlusunetit të cilët maltretohen, persekutohen, vriten dhe dënohen në mënyrat më mizore, jehudit nuk i ngucin shia, do të thonë nuk kanë asnjë farë problemi. Edhe vetë ai i cili e ka filluar shiizmin ka qenë një jehudi, Abdullah ibn Sebe el Jehudi. Jehudi, pra, baza e shiizmit është jehudizmi. Andaj shiizmi ka për ngjashmëri të madhe me fenë e jehudive. Shiizmi ka ngjashmëri të madhe me fenë e jehudive. Dhe shumë prej shijave thonë kur do të vijë Mehdia, do të gjikoj me Tevrat. Po ashtu festat e jehudive janë shumë të ngjashme me festat e shijave. Prej fitneve që ndodhen, që i kanë përmendur dietarët dhe pejgamberi alayhis salam në veçanti, është vrasja e Uthmanit radiallahu anhu. Vrasja e Uthmanit radiallahu anhu, për të cilën pejgamberi alayhis salam ka paralajmëruar. Një ditë pejgamberi alayhis salam ishte duke ecur mbi Uhud me 3 shokët e tij më të ngushtë, Ebu Bekrin, Omerin dhe Uthmanin radiallahu anhum. Dhe duke ecur pejgamberi alayhis salam mbi Uhud me këta 3 burra të mëdhej, me këta 3 sahab të ndershëm, Uhudi filloi të dridhet. Atëherë pejgamberi alayhis salam i tha: "Qetësohu o Uhud, sepse mbi ty është nebi, wa siddiq, wa shahidan, sepse mbi ty është një pejgamber, një siddiq që është për qëllim Ebu Bekri radiallahu anhu, dhe 2 shahida që janë për qëllim Omeri dhe Uthmani radiallahu anhuma." Që pejgamberi alayhis salam po e bën me dije se edhe Omer ibn al-Khattabi po edhe Uthmani radiallahu anhu do të vriten dhe do të vdesin si shahida. Po ashtu transmetohet në 2 sahihet nga Hudhaifja radiallahu anhu se Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu një ditë në mexhlis u parashtroi një pyetje sahabëve duke thënë: "Ejukum yahfadhu qawla Rasulillahi fil fitna", cili prej jush e mban mend më mirë hadithin e pejgamberit alayhis salam në lidhje me fitnën. Atëherë Hudhaifja radiallahu anhu, i cili njihej me atë se i dinte shumë mirë çështjet e fitneve, çështjet e shenjave të kiametit dhe çështjet e gjërave që do të ndodhin para ditës së gjykimit, tha: "Ana ahfadhu kama qal", tha: "Unë e mbaj mend ashtu siç tha pejgamberi alayhis salam." Atëherë Omeri radiallahu anhu i tha: "Atëherë le të dëgjojmë, na trego se çka mban mend." Tha Hudhaifja radiallahu anhu: pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi", sprovat që njeriu i ka në familjen e tij, në pasurinë e tij dhe në fqinësinë e tij, me fqinjtë e tij, tukeffiruha as-salah was-sadaqa wal-amru bil-ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar. Këto sprova ja përmendi një hadith në lidhje me sprovat, të cilën pejgamberi alayhis salam tha: sprovat që njeriu i ka në familjen e tij, në pasurinë e tij dhe me fqinjësinë e tij, me fqinjët e tij, i largon dhe i fal gjunahet që janë bërë në këtë drejtim nga njeriu, namazi, sadakaja dhe urdhrimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Atëherë Omeri radiallahu anhu i tha: "Nuk e kam për qëllim për këtë fitne, për këtë lloj të fitnes, po e kam për qëllim atë fitnen për të cilën pejgamberi alayhis salam ka thënë se do ta godasin besimtarin ashtu siç e godasin dallgat apo valët e detit bregdetin.
do me thonë njëra pas tjetrës. Ashtu si zhvin valet e detit, dalgat, njëra pas tjetrës në drejtim të Bregdetit, ashtu pejgamberi alayhis salam i ka cilësuar fitnet apo sprovat që do t'i godasin besimtarët para kiametit. Atëherë Hudhaifja radiallahu anhu i tha: Ja emirul mu'minin, o prijesi besimtarve, la ba'sa alejke minha, ti nuk ke pse të friksohesh prej saj, sepse në mes teje dhe në mes këtyre fitneve ekziston një derë, një pengesë. Atëherë Omeri radiallahu anhu e kuptoi se çka është çështja. Se vdekja Omerit pra do të jetë fillimi i këtyre fitneve të mëdha që do ta godasin ummetin e Muhamedit alayhis salam. Dhe ja bëri një pyetje dhe i tha: tamam, ekzistoi ka një derë mes meje dhe mes fitneve. Kjo derë është vdekja. Mirë po i tha: Yuftahu al-bab aw yukser. Kjo derë mes meje dhe fitnes, a do të hapet apo do të thehet? Do me thonë, a do të vdes apo do të vritem, dhe a do të thehet dera, pengesa mes meje dhe fitnes? Atëherë Hudhaifja i tha: la bel yukser, do të thehet. Atëherë Omeri radiallahu anhu i tha: nëse do të thehet, atëherë nuk mund të mbyllet, sepse nëse do të hapej dera, do të kishte mundësi që dikush të vijë dhe ta mbyll atë. Mirë po nëse thehet, ma nuk ka mundësi që të mbyllet. Dhe me këtë e kuptoi se pas vdekjes së tij, fitnet pra do ta godasin umetin njëra pas tjetrës, deri në ditën e gjykimit. Në një kohë më shumë e në një kohë më pak, ashtu siç janë valet e detit, dallgat, disa janë më të mëdha, disa më të vogla, mirë po nuk pushojnë dhe e godasin Bregdetin njëra pas tjetrës. Dhe ka ndodhur ashtu siç tregoi Muhamedi alayhis salam, dhe kjo është prej mucizeve të tij. U vra Omeri radiallahu anhu nga Ebu Lu'lu el-Mejusi, nga një prej zjarputistëve i cili ishte rob në Medine, me origjinë persiane, të cilin shiat e sodit e konsiderojnë prej evlijave më të mëdhenj, dhe shkojnë i bëjnë ibadet tek vari i tij, vrasësit të Omerit radiallahu anhu. Dhe pasaj dikush të vijë dhe të na thojë se ata janë si muslimanët e tjerë, jo valla, feja e tyre nuk ka të bëjë me fen islame as pak. Ky pra e vrau Omeri radiallahu anhu, dhe pas tij erdh Othmani radiallahu anhu, dhe filluan dashakeqet, pasi që Islami u përhap shumë në për tokë, dhe persianët u shkelen, u mundën. Mirë po disa prej tyre e kishin atë inatin e vjetër, dhe filluan që të përhapin propagandë kundër Othmanit radiallahu anhu, dhe filluan ka Iraku dhe Irani të formojnë grupacione kundër Othmanit radiallahu anhu, duke thonë Othmani neve na kalon pas dore, më shumë jep rëndësi Shamit, neve nuk na jep shumë rëndësi. Propaganda, shpifje të ndryshme për Othmanin radiallahu anhu, derisa u bë një grup prej mendjelehtëve prej tyre, prej fitnexhive të cilët erdhën në Medinë dhe e vranë Othmani radiallahu anhu. Sahabët që ishin në Medinë dëshironin që ta mbrojnë Othmani radiallahu anhu. Mirë po Othmani nuk e lejoi një gjë të tillë dhe tha: do të bëhem ashtu siç është bërë djali më i mirë prej dy djemve të Ademit alayhis salam, gjithsesi Habili, i cili nuk e ngriti dorën kundër vëllaut të tij, sepse fitne ishte, ata të cilët erdhën e shfaqinin Islamin, dhe Othmani radiallahu anhu nga devotshmëria e madhe e tij nuk deshti që të bëhet sebeb për gjakderdhjen që do të ndodhte në mes muslimanëve, sepse padyshim ata do të vinin, qëllimi i tyre është vrasja e Othmanit. Nëse sahabët tjerë do ta mbronin Othmani radiallahu anhu, do të vriteshin shumë prej tyre, dhe Othmani nuk deshti që të ndodhë një gjë e tillë. Dhe pas vrasjes së Othmanit radiallahu anhu, ndodhën fitne të ndryshme dhe disa luftra në mes të muslimanëve, gjithsesi në mes të dy grupeve të mëdha të muslimanëve, siç tregon për këtë
pejgamberi alayhis salam, siç është pra ndodhia e deves në të cilën merr pjesë një deve mbi të cilën është e hypur Aisha radiallahu anha, po ashtu ndodhia e Sifinit, dhe kjo ka ndodhur në mes të shkurtimisht pra, sepse ka bisedë gjatë në lidhje me këtë, kjo ka ndodhur në mes të Muavijut dhe Aliut radiallahu anhu. Ata fitnexhit të cilët e vranë Othmanin radiallahu anhu qëndruan në Medinë dhe thanë ne nuk pranojmë që të bëhet halife pas Othmanit dikush tjetër pos Aliut radiallahu anhu. Dhe sahabët tjerë pranuan këtë, sepse Aliu e meritonte një gjë të tillë dhe ishte njeriu më i mirë pas Othmanit radiallahu anhu. Në këtë kohë Muaviu radiallahu anhu ishte sundimtari Shamit. Vali Sham, ai i cili udhëheqte me çështjet e Shamit. Dhe Muaviu radiallahu anhu po ashtu e kishte Othmanin kusheri, familje. Kur ata fitnexhit kur e vranë Othmanin radiallahu anhu, gruaja e Othmanit dol që ta mbrojë atë. Dhe me shpat i apren gishtat gruas së Othmanit radiallahu anhu. Këto gishta u morën dhe u dërguan në Sham. Dhe Muavija u atregoi në Sham gishtat e gruas së Othmanit radiallahu anhu dhe ju tha ne mendojmë se nuk duhet që ta pranojmë khilafetin e Aliut radiallahu anhu derisa të vriten ata që e vranë Othmanin radiallahu anhu. Ne e pranojmë Aliun si khalife, mirë po do ta vënojmë besatimin, beslidhjen që ja japim atij derisa të ndëshkoj vrasësit. Sepse njerë duhet ndëshkohen ata e pastaj të formohet khilafeti. Mirë po Aliu radiallahu anhu e dinte situatën më mirë në Medinë, e dinte se ata janë të fuqishëm në Medinë, dhe nëse do të dëshironte që me dhunë dhe me njëherë të ndëshkoj për këtë vrasje, atëherë do të derdhej gjaku i shumë prej muslimanëve, ndërsa Othmani e la amanet që kjo mos ndodh, mos bëhet shkak gjaku i tij për vrasjen e muslimanëve të tjerë dhe derdhjen e gjakut të muslimanëve të tjerë. Pra kjo ishte një mospajtim në mes këtyre dyve. Dhe në esencë edhe Muaviu e pranonte se Aliu është më meritor për khilafet. Mirë po tha, ndëshkoj një herë ata tjerët, e pastaj Aliu kërkonte që një herë të forcohet më shumë dhe ta pranojnë të gjithë khilafetin e tij, e pastaj pasi të kalojë një kohë të ndëshkoj këta keqbërësit. Pra kjo ishte çështje ijtihadie, siç thon dietarët e ehlusunetit. Të dy grupet me atë informat që e kishin, me ato argumente që i kishin, mendonin se mendimi i tyre është më i saktë dhe asnjëri prej grupeve nuk e diskutonte dhe nuk e kontestonte khilafetin e Aliut radiallahu anhu, dhe asnjëri prej grupeve nuk e shante tjetrin. Nuk është ashtu siç mundohen ta parafytyrojnë disa qarqe dashakeqe prej orientalistave dhe prej shijave të cilët janë, siç tham, jashtë islamit. Nuk ishte ashtu. Pastaj çka u bë, grupi i Aliut radiallahu anhu me grupin e Muavijut shkuan që të bisedojnë, u tubuan një vend që të bisedojnë dhe nuk e kishin për qëllim që të luftojnë me njëri tjetrin. Mirë po shkuan dhe u takuan në një vend mes Medinës dhe Shamit për ta shtjelluar këtë çështje dhe për ta biseduar. Gjithsesi Aliu shkoi që t'ju kërkoi beslidhjen atyre, ndërsa Muaviu shkoi që të kërkoi prej tij t'i dënoi ata. Në këtë rast, kur njëri grup prej muslimanëve ishin në një vend, grupi tjetër në vendin tjetër, këta fitnexhit, pra themeluesit e sektit Shiit apo Rafidi, në krye me Abdullah ibn Seben, la'netullahi alejh, këtë jehudi i cili pretendoi se u bë musliman dhe i cili e filloi tërë këtë të lovi kundër Othmanit radiallahu anhu, këta fitnexhi kur e panë se muslimanët nuk dëshirojnë ta luftojnë njëri tjetrin, u tubuan dhe thanë të ndahemi në dy grupe. Njëri grup do ta sulmojnë grupin e Aliut radiallahu anhu, ndërsa grupi tjetër do ta sulmojnë grupin e Othmanit gjithsesi Muavijut radiallahu anhu. Dhe kështu ndodhi, këta i sulmuan këtë grup, ata i sulmuan atë grup. Vranë shumë prej tyre.
Dhe kur e pan çka ndodhi, ky grup than na ka sulmuar grupi tjetër, ndërsa grupi tjetër than na ka sulmuar grupi tjetër. Dhe u bë fitne dhe filloi një luftë mes tyre. Dhe kështu pra kishte fitnen mes muslimanëve me vdekjen e Uthmanit radiallahu anhu. Kjo që ndodhin mes sahabëve thon dietarët e Ehlus Sunnetit se kanë bërë ijtihad të dy grupet. Njëri ka 2 sevape, njëri 1 sevap. Lufta mes tyre nuk është iniciuar prej tyre, po prej fitnexhive, të cilët i sulmuan të dy grupet. Prej fitneve që ndodhen nga ana e lindjes është shfaqja e Xhavarixhët, të cilët i quajnë muslimanët qafira, të cilët dolën prej grupit të Aliut radiallahu anhu, sepse Aliu nuk e bënte qafir grupin e Muaviut. Thoshte se ata nuk janë qafira, po thoshte se ata janë vëllezërit tanë dhe janë musliman. Xhavarixhëve nuk ju pëlqeu kjo, dhe u larguan prej Aliut dhe i thanë qafir edhe Aliut. Ndërsa në mesin e Xhavarixhëve nuk ishte asnjë prej sahabëve, prej shokëve të pejgamberit alayhis salam, dhe Aliu radiallahu i luftoi pra dhe i mundi ata. Disa prej tyre u penduan dhe e pranuan fenë e Allahut, u kthyen në besimin e Ehlis Sunnetit. Kjo ishte pra prej gjërave dhe prej fitneve që kanë dalur prej lindjes. Po ashtu prej fitneve, fitnja e Mu'tazilive, të cilët thonin se Kur'ani është krijesë e Allahut. Ndërsa gjithë sahabët Ehlus Sunnetit, tabiinët pas tyre pra thonin Kur'ani është fjalë e Allahut, siç ka thënë Allahu në Kur'an. Hatta yasma'u kalam Allah, derisa ta dëgjojnë fjalën e Allahut. Dhe besimi i Ehlus Sunnetit është se Kur'anin Allahu i ja ka thënë Xhibrilit. Xhibrili e ka dëgjuar dhe e ka mbajtur përmendsh. E ka mësuar të tërin. Pastaj Xhibrili i ja ka thënë Muhamedit alayhis salam. Kjo është besimi i Ehlus Sunnetit, se Allahu prej cilësive të tij se flet kur të doj me kënd të doj. Allahu subhanahu wa taala flet, mund të flet me kënd të doj dhe kur të doj, siç ka fol me Musain alayhis salam dhe siç ka fol me Muhamedin alayhis salam natën e Isras dhe Mirajit. Kjo ishte prej fitneve dhe e keni ndoshta të njohur qëndrimin e Imam Ahmedit, i cili i kundërshtoi Ahmed ibn Hanbali radiallahu anhu, i kundërshtoi Mu'tazilët, të cilët e kishin këtë qëndrim, derisa edhe udhëheqësit pastaj u kthyen, sepse disa prej udhëheqësve ishin ndikuar prej Mu'tazilëve dhe i detyronin njerëzit që ta kenë këtë mendim, ndërsa Ahmed ibn Hanbali qëndroi stoikisht derisa u bë sebeb që ata të kthehen në besimin e Ehlus Sunnetit. Po ashtu prej fitneve që kanë dalë prej lindjes, është gjithsesi prej fitneve që kanë dalë në përgjithësi është disa renacak, gënjeshtar dhe mashtrues, të cilët kanë pretenduar se janë pejgamber, siç është Musejlemetul Kedhab dhe të tjerë. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, pas vdekjes time la takumu sa hatta yub'athu dajjaluna kadhabun. Nuk do të ndodh kiameti derisa të shfaqen disa dejalla, mashtrues renacak. Karibun min 30, parafërsisht 30, thot pejgamberi alayhis salam, kulluhum yaz'umu annahu rasul Allah. Të gjithë prej tyre pretendojnë se janë të dërguar të Allahut. Prej tyre kemi Musejlemetul Kedhab, prej tyre kemi Mirza Ghulam el-Qadiani, Ahmed Mirza Ghulam el-Qadiani, apo grupi Qadiani, të cilët pretendojnë se ky Ahmedi pas ka qenë pejgamber. Prej tyre kemi grupin Rashadist, të cilët pretendojnë se Rashad Khalifja është pejgamber, e kështu me radhë. Të gjithë ta pra nuk kanë asnjë farë argumenti dhe nuk kanë, fjala e tyre nuk përhapet, mirë po ja që fjala e pejgamberit alayhis salam u realizua se prej fitneve që do të ndodhin pas tij para kiametit është se disa prej shejtanave njerëz do të pretendojnë se janë pejgamber.